22 ishte viti që ka dhuruar pafund suksese për shumë sportistë shqiptar në disiplina të ndryshme. Një ndër më të komentuarit që na ka dhuruar pafund emocione duke ngritur lart flamurin kuqezi është dhe përshëngritësi Erkan Qerimaj. Erkandi është bashkë këtu me ne. Erkand, faleminderit që e pranove ftesën tonë. Mirë për jush. Përpara se të përmendim të gjitha këto suksese që Erkandi na ka dhuruar në vitin 2022, duam ta fillojmë pak në një rrëfim më emocionues dhe më të thellë tek Erkandi. Erkand, si ka lindur dëshira për të vazhduar sportin e peshngritjes tek ti? Po, dëshira për sportin e peshngritjes, i herë kam provu karate dhe futboll, pastaj sportin e peshngritjes, duke qenë një fëmijë shumë i lëvizshëm dhe babi, prindë, do të thënë, kanë zgjedhë që më provu disa sporte dhe pastaj zgjolla peshkrinjin. Aty edhe tre njerë të panë që unë kisha të ardhme dhe talent dhe aty vazhdova pastaj dhe në vitin 1997 në Shkodër aty e kam fillu sportin dhe gradualisht pastaj rezultatet e para ishin në 2002 në Nice, Francë, ku u shpalla kampion Europë për moshët e deri në 14 vjeç. Dhe duke vazhduar në vazhdim pastaj me paratri dhe medalje në 1997 ti vazhdoi karrierën për 2002 në shpalla kampion Europë dhe pastaj për çdo vit duke sjell nga 3 medalje, 4 medalje sipas aktiviteteve që kishim me paratri, pastaj me trit, duke luajtur kategoria e trit dhe senior. Sa i ka pasur Erkandi mbështetjen e familjarëve? Do më thënë, a ka qenë mami ose babi u dakord që ti të vazhdosh në sport kaq të rëndë sa për shëngritja? Po, ajo ka qenë pjesë që mua ka ndihmuar. Fillimisht nuk e kishin shumë qef pjesën sporti ram, po pastaj kanë suportu dhe duke qenë se prind kanë ndaj të afër dhe më s'kanë suportu, normal që ka, edhe kjo ka ndiku që unë të përkushtohem edhe më tepër dhe të arritë rezultatet dhe të tregoj që vërtet e du këtë sport dhe rezultatet dhe pastaj normalisht kanë ardhë dhe rezultatet, medaljet dhe gjitha aktivitetet. Sa vështirë ka qenë për ty që të rritesh dita ditës, të hedhësh një hap për më lart? Po, ka qenë vështirë, po ka qenë edhe pjesë e bukur, pasi nuk është se unë më qunë në sport për më bëa kampion, thjesht me më largu nga rruga për të investu për shnetin, në thënë dhe ideja që nuk është kisha një presion, në thënë thjesht ato ambicit e mija për të arritë rezultat, dhe ajo fëtirësia ishte edhe pjesë e lojës, në thënë si fëmi, pasi si kur je fëmi, në thënë përrejten sportin në formën e lojës dhe duke u zbavit dhe duke qenë ambicios për qenë me mirin, në fillimisht në palestë, pastaj në Shqipëri, pastaj në Europë dhe në botë. Se asnjë nuk e ka ditë se do shpallë kampion Europë dhe se medalist botëror, kampion bote për tri dhe medalist për tri dhe. Në cilën moshë ke filluar përshëndetjen se? Në moshën 9-vjeçare. 9-vjeçare. Me cilat pesha e ke nisur moshën 9-vjeçare? Me çfarë pesha? Me fillimisht e kam nisur me shkop, do të thonë pa pesha, pasi mësohet teknika. Dhe pastaj gradualisht kur mëson teknikën dhe pastaj fillon e provon edhe peshat, 5 kg, 7 kg, 10 kg, edhe kështu me radhë, duke rrit sipas ushtrimeve dhe sipas. Ke ndjekur kurse në atë kohë? Po, ka qenë klub i Vllaznia, pa pas ekipin. Dhe aty jam regjistru, ka qenë qendra kulturore e fëmijëve, aty ka qenë edhe ekipi i boksit, ekipi i peshkrinjtjes dhe këto aty jam regjistru tek me trajnerin Muhamet Tuzi dhe Genc Barkishi, aty kam fillu rrugtimin pastaj të... Sa e vështirë ka qenë për prindit e tu që të ndjekin në ndërën tënde, sepse normal nuk besu se ke pasur më mbështetjen e institucionit shtetërore që në atë kohë? Po, faktikisht ka qenë sakrificë, sepse si normalisht që një sportist për të marrë me sport duhet të ushqehet mirë, duhet të ketë kushtet mira dhe duhet të plotësoj domethënë prind dhe ka qenë e vështirë, po ashtu domethënë ma kanë plotësu pjesën që unë të stërvitjem, të jemi qetë të kjo pjesë dhe normalisht edhe unë me vullnet me stërvitje ja kam dëshmu që du vërtit me bëa sport dhe ma rritë rezultate. A të kohë sa orë stërvitje bëja? Po fillimisht kur kam fillu sportin nga 2 orë, një orë që dy, po, 3-4 herë, 5 herë një avë dhe pastaj gradualisht në momentin që kem kalu në gjimnas kam fillu 2 herë në ditë stërvitje, të hane, të mërkurët prendë, në e shtunën. Më pas hapas hapi ti u ringrite, u bërë një sportist që të një pëthuese e gjithë bota tashmë, edhe në ke bërë vërtet shumë krenar. Sa emocionuese ka qenë rrugtimi jëtë? Po, rrugtimi të marrë është 20 medalje, të më bërë 20 medalje që në 2002-shin, ka qenë një rrugtimi... Sa medaljet janë ngumbulluar gjithse, i ke numëruar, apo? Po, janë, në total janë 1055 medalje nërkomtare, dhe europiane e botërore, po flasim, nga para tri, tritër, mezetare, gjitha këto aktivitetet e shumë të rrugtimi.
janë shumë medalje dhe është rrëktimi i vështirë, po është edhe i bukur pasi kemi pallë gjitha shumë vende të botës. Jeta sportive është e bukur edhe e vështirë. Edhe e vështirë normalisht. Ke fituar medalja në lojrat mesdhetare. Na ke bërë vërtet krenar aty, si kanë qenë emocionet e tua, na e përshkruaj pak si është ai momenti kur do futesh në garë. Çfarë emocionesh ndjen ti si sportist? Po emocionet janë shumë të mëdha pasi punoj gjithë vitin për ato pak sekonda. Dhe një kompjuter. Po, përfaqëson një kompjuter dhe në çështë arrin me sukses merr medalje ashtu. Po çështë nuk arrin me sukses, e gjithë ajo punë që ke bërë gjithë vitin, edhe prandaj edhe emocioni dhe adrenalina shumë e madhe. Sepse do gjithat punë që ke bën gjithë vitin do shfaqesh në ato pak sekonda, duhet shumë përqendrim, shumë të jesh i fortë nga ana psikologjike dhe të arrish të realizosh atë qëllimin që domethënë edhe pse për vërtetësive sepse do bish pesh, do bash tërvitje, dhimbje muskulare këto, nuk duhet të promovoj këtë sfidë. Po shumë i gëzuar normalisht pasi vishë nga titulli kampion i Evropës direkt, edhe pse ishte një diferencë vogël vendi parë, vendi dytë me 1 kg, po prapë e rëndësishme është që shkoj me sukses. Pastaj erdhi një tjetër medalje. Medalja? Gjeshka Shtiotit Skënderbeu nga Presidenti i Republikës Ilir Meta. Që të vlerësoj institucioni shtetëror në këtë rast edhe... A mendon që shteti vetëm në këtë rast mbështet sportistët, duhet të mbështesë pak më parë, domethënë momentin që sportisti do kërkon stërvitje për të arritur diçka, për të arritur një fitore, ndërkohë që ti e ke arritur këtë me meritat e tua. Unë ndjeva i vlerësuam, pasi unë kisha edhe titull mjeshtër i madh. Para shumë vitesh, dhe normalisht kur mërë titullet që vlerësosht, normalisht që ndjeshe në shumë, por është e vërtet që duhet më tepër support, sepse është e vërtet që të ndryshu shpërblimit janë më të mira ato, po duhet support për të arritë rezultatin, për shku dhe rezultatin, sepse në momentin që fiton një titull, normalisht mërë shpërblimin për kacë, gjitha vlerësimin dhe to, po rrugtimi që të shkosh dhe atje, është një rrugtim shumë i gjatë dhe shumë i vështirë për të arritur dhe atje. Do në sakrificin e familje, sakrificin e vetë sportistit dhe gjithë bashkë duhet për të arritur. Po, në që kur do, kur ke vundat arrin. Bëre pjesë edhe në kampionatin botëror, por fati nuk donte, mund të themi, sepse kishe probleme shëndetësore. Ndo njëherë edhe për sportistët këto janë gjëra që mund të ndodhin edhe si unë ndjeve që nuk mërë pjesë në kampionatin botëror dhe nëse do t'ishte atje që medalje mund të sillte Erkandi këtu. Po, rezultatet faktikisht më erdhi keq që nuk mërë pjesë, pasi me ato rezultatet që unë kisha isha në treshën e botës, më të mirë, dhe por si që ka gjitha sportet në momentet caktume dhe ka gara që nuk mund të marrë pjesë për arsye shëndetësore dhe është mëse normale. Po të vjetë keq që mërë pjesë, po me na vitit nuk mund të shkojnë gjitha garat shumë mirë, do ketë edhe gara që nuk do shkosh dhe nuk do marrësh pjesë, kjo është normale. Kalojm pak pjesën e sportit peshqitës, është shumë herë e pyetur për këto. Të kalojm pak te pjesa e familjes tani. Sa mbështetje ka Erkandi nga familja, nga djali, nga bashkëshortja? Po, tashi normalisht që mundohemi të mbështesim njëri tjetrin bashkë me bashkëshortën, unë mbështes bashkëshortën me bashkëshortja mua dhe që të arrijmë përpara dhe normalisht djali është pjesë e familjes dhe ai mundohet të bëjë pjesën e vet, po ai është i vogël dhe ne duhet ta mbështesim që ai të kaloj sa më mirë të merret në sport dhe të formohet në asaj çështje. Ai ka qejf gjithë sportet, ka qejf atletikën, peshkritjen, futbollin, të gjitha. Po ka qejf, po dhe ne na pëlqen që ai ta kaloj në formën e lojës, se të merret me lojën më shumë, sepse është i vogël, akoma s'ka bërë 6 vjeç dhe është i vogël dhe pastaj në kisë mentalmen do provoj disa sporte dhe shohim ku ta ketë atë qejf. Ku do Erkandi ta shikojnë, në cilin sport? Nëse do vazhdoj sportet. Po momentalisht nuk e shoh tek me e caktu sportin, po do provoj disa sporte, dhe në ta provoj me disa sporte dhe pasaj, a i ka afsi koordinuse për gjitha sportet, i ka shumë shpejt lojrat e këto gjanët, dhe shu që jam i sigur që të zgjede një sport që të përshtatet. Kanë tje kur djallurit në do një ndeshit babit live? Po, kampionatin Europian që ishte këtu, që këni qenë prezent dhe ju, biles nga që konkurovat e grupi B, a i mendoj se nuk mora medalje dhe janisi me qa, dhe pasaj thash prit grupin A, dhe kur mora medalje arit, pasaj janisi prap me qa prej qefit. Edhe ishte emocionu se shumë. Si e prit, a i shikon medaljet e tua në shpi, besoj? Po, është mu është me kupa me medalje, normalisht është pjesë e kësaj firme sportive, nga që unë jam sportist, kampion dhe që i flamurin, është i lidhur me pjesën e flamurin, mërë flamurin e hapë. Shumë patriot. Po, është i lidhur me shumë me pjesën e të dëshu. Normal, pasi e lune që e fëmi i vogël kam qu flamurin shqiptarë dhe aji normalisht që do transmitohet dhe kjo dhe ka shumë qefë dhe pjesën e sportit dhe
ne për një është krenari. Mirë, sportistët gjithmonë kanë në dështime, si që thamë. Cili ka qënë dështime ose momenti më e vështirë për Erkandin në sport? Ka pas momente të vështira dhe si që dhjetë dhe momente që rëzosh dhe në to momente faktikisht jam mundu që me luftu edhe me bas të vije edhe më tepër për ta të tregu dhe më thanë që unë jam prap kampion dhe medalist dhe edhe ja kam arrit qëllimit dhe sporti këshu e ka, ka momente të vështira po do të rezistosh, ka momente që do të të hiqesh nga sporti me dhimje muskulare, me dhimje që janë të ndryshme nga sporti dhe po gjithë suksesi që të rezistosh dhe ti kalosh. Ka pas momente që ke thënë që sot nuk dua të vazhdoj. Ka pas momente që e kam menduar dhe pastaj jam rikthy dhe kam menduar që kjo është ajo që duhet bëj dhe që duhet arrij sepse me këtë ndihem mirë dhe kjo më personifikon edhe si personi sportit që unë bëj dhe gjithë ato arritjen. Kam përveç sportit, kam marru dhe fakultetin juridik dhe Universitetin e Sporteve, një periudhë kohë kam marrë mësim të Universitetin Marin Braleti, tek pjesa e sportit dhe përveç saj një sportist duhet të jetë informuar edhe nga ana intelektuale, që jo vetëm sport, nuk vetëm sporti, por është edhe shkolla dhe gjitha nga duhet... Ke studiuar dhe për juridik, sa e ke ushtruar këtë profesion? Nuk e kam ushtruar profesionin, pasi për sa kohë që jem në sport, kam qita shfrytëzojnë maksimum pjesën e sportit dhe pasaj mrapa të shohem. Mirë, kemi shumë sportistë të peshngritjes dhe një nga to është edhe Brikencalia. Qa marrë dhe një ka Erkandi me Brikenin? Po, kam kolegë qysh, ka shumë vite që jemi kolegë dhe kemi bërë shumë aktivitete shumë këshu. Kemi pas marrëdhënie shoqërore dhe si kolegë normalisht duke bërë shumë aktivitete bashkë, duke kalu shumë kohë, normalisht kemi një marrëdhënie korrekte dhe mundohemi që të jemi sa më korrekt me njëri tjetrin. A ka pasur momente që për shkakun keni ngaruar të dy për të njëjtën peshë ose keni pasur njëri tjetrin kundërshtim? Ka pasur momente dhe normalisht kur janë gara këto rritet e rivaliteti, rritet ajo, kanë po kemi kujdes që të jemi të kujdesshëm te kjo pjesë që gara është gara, pastaj pjesa tjetër e shoqërisë to janë pjesë tjetër. Në momentin që janë gara, gjithë secili do me fituë dhe është mos normale. Në vitin 2023, ashtu i kalojmë tek viti që jemi. Çfarë do të presim nga Erkandi? Vitin 2023 kemi kampionat evropian, kemi kampionat botëror dhe aktivitete shumë të rëndësishme. Shpresojmë që të na eci marr edhe këtë vit. Në shkurt kemi garat për kualifikimin. Po, fillojnë, pastaj në prill kemi kampionatin evropian dhe aty është më kryesorja. Në vitin 2023 dëshiron më shumë përkujtesje nga institucionet shtetërore për sa i përket mbështetjes sportive? Po, ka vëmendje të shtuar, mendoj që edhe më tepër mirë do ishte, pasi sa më shumë vëmendje, aq më shumë. A keni marrë problemet e medaljeve? Okej. Sa më shumë vëmendje, aq më shumë rezultate. Okej, tani ke Serbia, tani kemi shkëputur pak nga Serbia, dhe kërkojmë shumë diës, kërkojmë diës edhe trajnerit mbi të gjitha. Trajnerin tënd e kemi këtu, dhe çfarë marrëdhënie ka Erkandi me trajnerin? Sa i rrept është trajneri yt? Po, jo, kemi një marrëdhënie korrekte dhe i rrept normalisht, nuk është shumë i rrept Serbia. Sipasi edhe nuk ka të nevojshme me mua, unë jam i rregullt në shërbitje, bëj vetë ushtrimet e gjitha këto dhe kemi një marrëdhënie korrekte. Mirë, Erkand, një mesazh për gjithë të rinjtë që duan të arrijnë sportin. Pse për këtë mesazh, mendoj që është momenti i duhur për të marrë me sport, sepse edhe ndryshimet që janë bënë, vendimet për shpërblimet janë më të mira se asnjëherë dhe mendoj që sa më shumë që të marrim me sport, investimi më i mirë është për shëndetin. Nëse kujdesemi për veten, do kujdesemi pastaj edhe për tjerët. Dhe mendoj që sa më shumë të marrim me sport, qëllimi i parë nuk është rezultati, qëllimi i parë është shëndeti, pastaj normalisht vjen edhe rezultati dhe medalje dhe gjitha këto. Por si fillim, mendoj që duhet të marrim me sport për të kujdesur për veten. Mirë, kanë shumë faleminderit për intervistën dhe shpresoj që në 2023 na sjellë akoma më shumë medalje. Faleminderit edhe për jush. Atëherë, këtu pranë meje kam të trajnerin e Erkandit dhe shumë sportistëve të tjerë të peshngritjes, duke filluar edhe nga ekipi i Tiranës. Pas çdo sportisti të suksesshëm vjen edhe një trajner i suksesshëm, apo jo Sokol. Si ka qenë rrugtimi yt me Erkandin si fillim? Sa e vështirë ka qenë të stërvitësh një lojtar për të arritur kaq shumë medalje? Më thonë Erkandi është ndër sportistët më thonë në elitë të Shqipërisë, në më të mirë si ka pas Shqipëria. Dhe stërvitet më thonë ka ato më thonë plus minuset e veta, por duke filluar se Erkandi është më thonë edhe profesionist, më thonë më shumë të nimon, të më thonë edhe
se sa është pozitiv nga stërvitja. Dhe ne bisedojmë për shkak plus minus, domthonë çat bëjmë diçka tjetër ose si është për të mirë. Ju keni stërvitur shumë sportistë të peshngritjes. Cili ka qenë një nga sportistët që veçonin që kanë më shumë vullnet në të punuarit? Por me thënë drejtë, unë kam stërvitur shumë sportista, duke filluar, domthonë medalista, po fillojmë me medalistat. Ervis Tabaku, Daniel Kudeli, Samuel Bishanaku, Kristian Madani e tjerë e tjerë. Edhe duke po veçantu këto, po Arkani është, më thënë, është sportisti, më thënë, më e veçantë për arsyeja, më thënë, nga arkesave për stërvitjes dhe ka një regjim fantastik, më thënë, se ka kërkush. Më thënë, ka një vullnet, më thënë, pa parë. Duke filluar shumë zemër, në të në aspektet, më thënë, edhe ushqimin, nga arkesave. Sa orë në ditë bëni stërvitje me Arkandin? Por mund të jem mbi 5 orë, dy seanca në ditë më, që shkon mbi 5 orë në ditë stërvitje, para ditë dhe në pas ditë. Ju jeni edhe trajner i ekipit të Tiranës, është peshngritjes. Sa e vështirë është për ty që të stërvitësh të rinjt sot, domethënë dhe sa të disiplinuar janë, me që the që Arkandi është një nga sportistët më të disiplinuar që ka dhe një regjim shumë të mirë. Po të rinjt në disiplinën e këtij sporti, si janë, si vjen në syrë? Unë kam trajner në qysh nga viti në 2012 e të Tirana, më thënë ka 12 viti se është epi kampion, edhe për dimë dhe vajzë, edhe këtë vitin e kaluar po ashtu ishin kampion. Edhe këtë ekipi Tiranës janë sportistat më të mirë të elitës, duke filluar Arkani, Danieli Brikini, Samuel Bishanao, Kristian Madani e tjerë e tjerë. Dhe mund të them, unë Arkanin e marrë si shembull për të rritë. Më thonë, shikonë, më thonë, ushtrimet, qa sakrificit, më thonë, është model. Më thonë, shembull për të të veçlit. Dhe edukoj gjerë në pozitivë, më thonë. Për të gjatë, më thonë, është dhe më thonë, në animonë dhe anën tjere, më thonë, dhe brezit e ri, si po afronë të peshkënitja. Pikërisht jemi tek brezit e ri, a ka shumë prurje të brezit e ri drejt këti sporti? Po gjithmonë ku ka rezultatet e sportistat e për shumë dhe Arkani, Prikjene dhe tjerë, afronë sportista, më thonë afronë. Dhe në ka sportista, por në shpesojmë të kemi sa me shumë prurje, së mënë të pjesa peshkënitjes, të afronë sa me shumë. Edhe objektivi ju e si trajnerë, se dhe Arkani të mojnë vesh, objektivi ju e si trajnerë në ndërtimin e sportistve këtë vit, cili është? Po fillë me Arkani është të këmnatë Europian, normalisht me thonë përqëndësion dhe garat kualifikusë është edhe botërori, me thonë qëdhimi është Olimpiada 2024 në Shvesh në Paris, po ashtu edhe Europiani zona medaljes, është edhe kampion Europe, do pretendoj të mbaj pra postin, po ashtu edhe në botëror, me thonë të shikojmë me të mirën, sepse botërori ka konkurencin e vetë. Dërsa për ekipin, gjithmonë Tirana është në ekipet kampion, dhe me thonë, Shqipëri vazhdojnë do mbajnë titullin edhe për këtë vit. Oke, shumë faleminderit, dhe uroj një stërvitje të mbarë dhe shpresoj që këtë vitit jetë juaj. Shumë faleminderit për intervistën.